vetë qëllim madhori i Lindjes. Kreu i Parti Saliris deklaron se nuk ka asë një surpriz në raportin e Open Data Kosovë, ku rezulton se qeveria shqiptare është e parafundit sa i takon transparentës me publikun. I lirmet ashton se një nga sektore që nuk ka publikuar asë një dokument për transparentën është Ministria e Shëndetsis, e cila si pas ti është ndër sektorët më të korruptuar. Asë nuk që nga fakti që mes ministrive që refuzojnë transparentën, kampione do të ishte Ministria Shëndecis, që rezulton se nuk ka bërë publike as një vendim, dhe naturisht që duhet tjetë kampione edhe përse të akon tenderave sekret, sidomos gjatë periudos pandemis. Êshtë i gjithë pranuar fakti se shëndecia falas, ka qënë dhe mbetet, një nga mashtrimet më të mëdha dhe më të pabesa të rilindjes. Ishtë presidenti tha se deputetet e partisë të ti do të prezentojnë tre amendamentet në kuvendin e Shqipërisë, njëri për të cilve ka lidhje me transparentën. Duke vlerësuar të drejtën e informimit, si një të drejtë kushtetuese të patjetërsueshme të qytetarëve shqiptarë, si dhe duke vlerësuar atë si prioritet komtar dhe me bindin e plotë se nevojitet një luft e koordinuar në e tyre, deputetet të andë partis lirisë kanë propozuar konkretisht tre amendamente për ligjin për të drejtën e informimit, për regulorën e kuvëndit dhe në statusin e deputetit. Meta ta gjithashtu kërë e bashkjakun tiranës, që si pas ti ka i hedhur poshtë propozimin e këshiltarve të partisë të lirisë për të ullur të shmimin e ujt në krej qytet dhe të shmimet e parkingjeve. Ullje me 50% të tarifës e parkimit publik, që nuk u pranua nga erion velia. Reduktim i të shmimit aktual të ujt për abonentët familjar, nga 65 lek për metër kub në 25 lek për metër kub. Anullimi taksës për koshmet infrastrukturës arsimore, Zyrtari më i larti PL tha se mbështet bashkimin e Bardit dhe Berishës, ndërsa shtoj se partia e ti do të mbështes edhe protestën e 20 shkurtit kunder e diramës.